Ta sjellë rastin e një qeni të braktisur, i cili pasi është goditur, është hedhur në ujrat e lumit të Sum. Ka qenë ndërhyrja e qytetarëve të cilët e kanë shpëtuar. Dhuna ndaj kafshëve mbetet e ndaluar, por raste sporadike të saj vërehen edhe në qytetin tonë. Edhe pse dhuna ndaj kafshëve është e ndaluar, ka mjaft raste të cilat tregojnë se ka qytetar të cilët shkelin ligjet e shoqatave, të cilat mbrojnë të drejtat e kafshëve. I tillë është edhe rasti i këtij qeni i cili është gjetur i ngjecur mes zhavorit dhe lumit në urën e varur në Berat. Ai kishte 3 ditë që ishte hedhur aty në mes të ftohtit dhe me plagë në trup. Kanë qenë disa qytetarë ata të cilët pasi mësuan për këtë rast, kanë shkuar në vend të ndodhje duke rrezikuar edhe jetën e tyre, kanë mundur ta shpëtojnë qenushin 8 muajsh. Të ndërruar